Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini drejt për drejt në program. Ky është edicioni i mesditës në Klan News. Së pari me zhvillimet në selinë e Partisë Demokratike, aty ku është lajmëruar një mbledhje e grupit parlamentar, kolegu Enkel Xhangoli na përzjell tani më tepër hollësi në lidhje me zhvillimet e sot me Enkel. Të përshëndes, ku do të fokusohet kjo mbledhje e grupit të Partisë Demokratike? Në mbledhje e cila ishte parashikuar të mbahet në orën 12:00, por deri në këtë moment ende nuk ka filluar, pasi ende ka deputetë që po futen në selinë e Partisë Demokratike. Është një mbledhje e cila vjen një ditë para seancës parlamentare, ku sigurisht edhe në fokus të diskutimeve do të jetë edhe agjenda parlamentare, por ndërkohë gjithashtu grupi parlamentar i Partisë Demokratike duhet të diskutojë edhe për sa i përket emrave të anëtarëve të komisioneve hetimore, të cilë së bashku me majorancën vendosën që të ngrihen dy komisione hetimore, ai në shëndetësi dhe ai në sistemin TIMSA, për sa i përket rritjes së të dhënave nga sistemi TIMS. Sipas marrëveshjes apo sipas rregullores, 7 anëtarë së bashku me kryetarin e komisionit hetimor do të jenë përfaqësues të Partisë Demokratike apo të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ndërkohë që 8 të tjerë do të jenë të majorancës. Deri në këtë moment në fakt nuk ka emra konkret për sa i përket një vendosmërie nga ana grupit parlamentar se kush do të jetë në krye të këtyre dy komisioneve hetimore, por sigurisht një lloj ideje apo diskutimesh mund të ketë midis emrave të për zonjën Albana Vokshi, në fakt e cila mund të jetë kryesuese komisioni hetimor për shëndetësinë, por duhet të theksuar që nuk kanë konfirmim për këtë gjë, por po ashtu edhe për sa i përket dhënave të sistemit TIMS, për flitet zoti i emri i zotit Saljani, por Ervin Saljani, por në fakt gjithashtu siç e theksova mbetet për të konfirmuar nga ana e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, dhe në varësi të diskutimeve dhe propozimeve që do të ketë në këtë mbledhje, mund të ketë edhe një vendosmëri nga ana e grupit parlamentar për sa i përket emrave të anëtarëve të komisionit hetimor, por gjithashtu edhe për sa i përket kryetarëve të këtyre dy komisioneve hetimore. Duhet kujtoj këtu se në fakt pas negociatave apo marrëveshjeve që ka patur grupi parlamentar i Partisë Demokratike me majorancën ditën e nesërme, pra në seancën e ardhshme parlamentare, pritet të jetë një seancë e cila nuk e kishim parë prej 5 muajsh, pra një seancë me punime normale dhe pa aksion opozitar. Pasi siç ne e kemi raportuar gjatë këtyre ditëve, të gjitha këto negociata apo këto pranime që u bën nga majoranca ishin me kushtin që të rikthehej normaliteti apo jetë normale në parlament. Ne kemi parë që në komisionet parlamentare kemi parë që opozita nuk ka protestuar më, por gjithashtu pritet që e njëjta strategji të ndiqet edhe në seancën e ardhshme. Pra të ketë një normalitet në jetën parlamentare dhe diskutime, gjë e cila ne nuk e kishim parë prej 5 muajsh. Deri në këtë moment që ne flasim, ende nuk kanë mbërritur në selinë e Partisë Demokratike zoti Gazvend Bardhi, kryetari i grupit parlamentar. Deri në momentin se ai nuk ka mbërritur, nuk mund të fillojmë mbledhja. Pasi zoti Bardhi të mbërri në mbledhje, sigurisht do të ketë fillimin e mbledhjes dhe siç e theksova do të jetë agjenda parlamentare në fokus, por me rëndësi është sigurisht emrat e anëtarëve të komisioneve hetimore, por edhe kryetarët e tyre. Po. Ndërkaq, përveç komisioneve hetimore parlamentare, opozita është fokusuar gjithashtu për të kundërshtuar disa nismat majorancës, një ligji për zonat e mbrojtura, tjetra ligji për komisionet hetimore, në gjykatën kushtetuese apo rregulloria e re e kuvendit. Si pritet të organizohet kjo opozite këtyre nismave ligjore të majorancës? Duket tashmë pas marrëveshjes, betejë mes opozitës dhe majorancës do të jetë me diskutime apo ato çka ligji u lejon atyre, pra ankimimet që mund të bëjnë gjykatën kushtetuese, por përjashtohet aksionet opozitare në parlament, në kuadër duke u përmbajtur gjithmonë kësaj marrëveshje që ata kanë arritur pak ditë më parë. Opozita apo grupi parlamentar i Partisë Demokratike nuk është tërhequr për sa i përket ligjit për zonat e mbrojtura, por gjithashtu edhe për sa i përket rregullores të miratura me votat e majorancës në kuvend për ashpërcimin ose të paktën për ndryshimin e mënyrës se si funksionon apo organizohen komisionet hetimore, dhe për këtë arsye në fakt grupi parlamentar është drejtuar gjykatës kushtetuese për ta zhbërë këtë le të them këto ndryshime, por deri më tani nuk ka një vendim nga ana e gjykatës kushtetuese apo një vlloj pezullimi të këtij ligji, gjë e cila bën që edhe komisionet hetimore që së shpejti pritet të ngrihen në parlament të jenë
në bazë të ligjit të ri të ndryshuar dhe të që tashmë është në fuqi. Të paktën duke u nisur nga deklaratat që janë bërë deri më tani, qoftë nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike apo dhe deputetët e tjerë të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, aksioni i tyre tashmë do të jenë në parlament, sigurisht duhet diskutuar apo kundërshtuar nëpërmjet diskutimeve në parlament, por nuk do të kemi më flakadan apo tymuese apo edhe zhurmues siç ne kemi parë gjatë këtyre 5 muajve, edhe pse zoti Bardhi apo dhe zoti Noka, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, theksojnë vazhdimisht se kjo marrëveshje nuk do të thotë që opozita do të ndërpres protesta për çështjet që ata i kundërshtojnë, nuk ka lidhje me protestat që ata mund të organizojnë jashtë parlamentit, por të paktën jeta parlamentare do i rikthehet diskutimeve. E qartë, shkurtimisht një pyetje të fundit, a u kaluan ato ndasit mes demokratëve në lidhje me mënyrën se si duhet vepruar me mazhorancën, kur u arrit marrëveshja, disa e kundërshtuan atë, disa kërkuan vijimin e aksionit në parlament? Po, është e vërtetë, në fakt, pavarësisht zërave që ka patur dhe themi kundër këtyre negociatave, i grupi parlamentar i cili është në shumicë e vendosi për këtë negociata dhe ne kemi parë tashmë produktet e këtyre negociatave siç ne i përmendëm, por sigurisht deputetët të cilët i kundërshtuan këtë negociata vijojnë të jenë një zë kundër në grupin parlamentar të Partisë Demokratike, mund të përmend këtu zotin Saljanin, por gjithashtu zoti Dashnor Sula, por edhe deputeti tjetër Tritan Sheu i cili në mbledhjen para dy javësh pati dhe një përplasje me deputetin tjetër Blendion Albati, pasi nuk sipas zotit Sheu në fakt nuk ishin rëndësi se sa komisione hetimore mund të marrë Partia Demokratike, por e rëndësishme është të dalë dhe nga masa sigurisë arrit shtëpia dhe zoti Berisha, por gjithashtu në fakt zoti Saljani e cilsoi këtë një marrëveshje e cila dëmton Partinë Demokratike. Në këtë moment shikojmë që po ende ka deputetët cilët janë duke ardhur në selin e Partisë Demokratike, ndërkohë pres tani në këtë moment e mbërriti dhe zoti Bardhi së bashku me zotin Gjek Markaj, të cilët do i bashkohen mbledhjes grupit parlamentar të Partisë Demokratike, edhe deputeti Lefter Gishtenja gjithashtu do të jetë pranishëm në këtë mbledhje. Presim që në këtë moment të nisi edhe mbledhja grupi parlamentar të Partisë Demokratike, ku siç e përmenda do të ketë diskutime për sa i përket emrave të antarëve të komisioneve hetimore, por gjithashtu edhe për kryetarët e komisioneve hetimore, gjë e cila do të kërkojë kohë, por sigurisht në varësi se si do të vendosë shumica e grupit parlamentar do të merren edhe vendimet në mbledhjen e sotme. Por siç po theksoja, pavarësisht këtyre diskutimeve ende vijojnë që zoti Saljani të jetë një zë kundër, por edhe zoti Dashnor Sula në fakt i cili ka qenë i ashpër në reagimet e tij që ka patur qoftë edhe në komisionin e ligjeve ku e ka cilësuar një marrëveshje fals dhe se nuk është një marrëveshje e cila i shërben Partisë Demokratike që protestoi për 5 muaj dhe që sipas tij nuk ka arritur asgjë përveç se ashpërsoi rregullat e kuvendit, por gjithashtu ashpërsoi edhe ligjin për sa i përket funksionimit apo organizimit të komisioneve hetimore. Por këto janë zëra në minorancë në grupin parlamentar të Partisë Demokratike dhe sigurisht që në rast se shumica vendos tjetër gjë atëherë respektohet shumica, por qëndrimi i deputetëve nuk ka ndryshuar. Do t'i mësojmë më vonë qëndrimet e tyre. Faleminderit për gjitha aullësitë përcjellat tani drejt për drejt. Ishte nga selia e Partisë Demokratike kolegu Enkel Xhangoli. Do të fokusohemi tani tek holësitë e reja që janë zbuluar në lidhje me atentatin dhe ish policit Gentian Betja. Pas ditën e 15 marsit, ai u ekzekutua brenda rrethimit të banesës së tij. Me Besar Baraktarin tani që na përcjell më tepër holësinë, ndërsa janë dokumentuar edhe fotot e autorëve të dyshuar, dy persona të arrestuar sot Besar, si dhe është zbuluar nga ana e policisë automjeti me cilin ata janë larguar nga vendi ku kanë ndjekur automjetin që është përdorur gjatë ekzekutimit, pra për të shkuar tek vendi i ekzekutimit. Çfarë ke mundur të mësosh tjetër, Besar?
Lefton, në përshëndetje, është pikërisht automjeti tip Volkswagen Golf, i cili është përdorur për të larguar, për të transportuar, le të themi, autorët të cilët dogjin automjetin e parë për të përdorur në kryerjen e krimit, pra në vrasjen e Gintjane Betjas, dhe në fakt është ky automjet që është përdorur më pas për të larguar dhe është pikasur në kamerat e sigurisë. Kanë qenë kamerat e sigurisë së zonës të disa bizneseve që kanë mundur të dokumentojnë lëvizjet e automjetit edhe të personave që kanë qenë në brendësi, pavarësisht se nga ana e grupit hetimor nuk ka patur një pamje të qartë për të bërë të mundur edhe një identifikim të personave që kanë qenë në brendësi. Megjithatë, gjurmimi i kamerave të sigurisë dhe informacionet e sigurisë nga ana e policisë i ka dërguar deri tek banesa e Edison Haxhiut. Ky i fundit rezulton pra pronari i automjetit tip Golf që është dhe me targ AB160GG dhe më pas policia pasi i ka shkuar në banesë ka marrë në pyetje, ai ka deklaruar që këtë automjet e ka patur në përdorim një person i njohur i tij dhe është një shtetas, pra tashmë gjithashtu është arrestuar dhe është Ilir e Beqara i njohur dhe me dy mbiemrat e tjerë Brahimi dhe Mancellari. Megjithatë policia pas verifikimit edhe të banesës së këtij të fundit ka arritur në përfundimi dhe ka sekuestruar disa prova materiale sende të kundraligjshme duke përfshirë një pistolet që është me mbishkrimin Walter dhe po ashtu një tjetër armë zjarri të markës Benelli e cila mbahej me leje. Pra ka janë gjetur dy armë zjarri pistolete në banesën e Brahimit dhe gjithashtu janë gjetur edhe sende të tjera pesë pajisje si ato të Radio Mars dhënëse, gjithashtu dokumente të shtetit të Republikës së Kosovës, të cilat janë të falsifikuara dhe po ashtu mbanin fotografin e Ilir Brahimit. Policia ka ngritur ndaj ti akuzat e falsifikimit të dokumenteve dhe mbajtjes pa leje të armëve luftarake dhe të municionit. Në fakt ka patur aludime përsa i përket pistoletës me mbishkrimin e Walter, që mund të përkasi personazheve të njohur të botës e krimit, megjithatë rezulton që pas policisë që është një madh, është një markë pistoletës që është gjetur në banesën e të arrestuarit. Gjithashtu, personi tjetër pra i cili është arrestuar, është Edison Haxhiu, rezulton që është personi që ka vënë në dispozicion automjetin dhe po ashtu ndaj tij është ngritur akuza e bashkëpunimit, pra vënjes në dispozicion të mjeteve apo materialeve për kryerjen e vrasjes. Të paktën kjo është për sa i përket dinamikës që policia ka rindërtuar dhe largimit që autorët kanë bërë të mundur. Nga ajo çfarë kemi mundur të mësojmë gjithashtu rezulton lefton që asnjëri prej të arrestuarve nuk është treguar bashkëpunues me hetuesit, nuk kanë prenuar të japin detaje të personave të tjerë të cilët mund të jenë të përfshirë. Gjithashtu një tjetër e dhënë e fundit që ka mundur të sigurohet që është makina e autorëve pasi është identifikuar nga kamerat e sigurisë dhe është gjurmuar nga hetuesit në afërsi të zonës në një lavazh ku më pas Haxhiu ka dërguar për ta larë, por është ndërhyrë dhe është arrestuar. Pra pas kryerjes së krimit, pas largimit të autorëve me automjetin e dytë, pronari i automjetit Edison Haxhiu kishte dërguar në një lavazh për ta pastruar dhe në fakt ka patur një ndërhyrje më pas nga ana e policisë. Gjatë këtyre ditëve është kryer me hetimet edhe verifikimin e provave dhe materialeve që policia ka mundur të sigurojë për të arritur edhe në dy vepër penale që ka ngritur ndaj dy të arrestuarve. Megjithatë, pavarësisht se policia bën të ditur që ka zbardhur dinamikën dhe kemi dy persona të arrestuar, ende nuk kemi një akuzë zyrtare ndaj tyre për përfshirjen në vrasje, pra apo akuzën e vrasjes. Megjithatë, njëri prej tyre, Ilir Brahimi, apo siç njihet edhe me dy mbiemrat e tjerë, dyshohet që të jetë autor, njëri nga autorët e vrasjes së Gintjan Betjas. Në fakt, dyshohet se kanë qenë 4 atentatorët që kanë marrë pjesë në ekzekutimin e Gintjan Betjas më 15 mars brenda rrethimit të banesës së tij.
Po, lefton, e vërtet, njëri prej tyre, pra njëri me 4 persona dyshohet që është Ilir Brahimi, Mançellari, apo edhe mbi emri tjetër Beqaraj, ci roli i tij ende nuk është përcaktuar nga hetuesit, pavarësisht tentativës dhe marrjes në pyetje, ai nuk është treguar bashkëpunues për të pranuar apo për të treguar edhe përfshirjen e personave të tjerë. Tre prej personave, autorve, pra kanë zbritur nga automjeti tip Land Rover Discover dhe më pas kanë hyrë në pjesën e rrethimit të banesës së Betjas dhe kanë kryer ekzekutimin. Gjithashtu të paktën dy prej tyre kanë qelluar në drejtim të 43 vjeçarit, ndërsa një tjetër ka patur rolin e ruajtësit dhe ka patur sigurisht një rol duke qëndruar përpara fëmijëve dhe bashkëshortes së të ndjerit. E qartë, faleminderit për gjitha ulësitë e përcjella këtu drejt për drejt në Klan News. Ishte e kolegu Besar Baraktara e vjoj mëtej me tjera zhvillimet të kronikës, gjukata e Lezhës ka vendosur të lërë në burg shtetasin portugez Ruben Saraiva. Ai akuzohet për vrasjen e biznesmenit Ardian Nikulej në prill të vitit kaluar. Avokati i portugezit, Kujtim Cakrani, pohoi në përfundim të seancës se prokuroria ka vetëm dëshminë e një gruaje, e cila sipas avokatit është marrë në pyetje në gjendje të rënduar psikologjike dhe pa praninë e avokatit. Gjithashtu, avokati Cakrani ka kërkuar mas më lehtësuese për klientin e ti, kërkesi është refuzuar nga gjyqtari i seancës. Çështja ndaj Saraivës do të apelohet në gjykatën e apelit brenda 5 ditësh, por të ndjekim tani shkurtimisht një prononcim të avokatit Kujtim Cakrani. Ne i kërkuam gjykatës zvendësimin e masës së sigurimit në një masë tjetër më të butë për faktin se gjithë këtë periudhë po shkojmë akoma një vit dhe prokuroria nuk ka akoma një provë konkrete për ngjarjen dhe personat të cilët kanë qenë të përfshirë në këtë ngjarje dhe aq më shumë për klientin tim që është Ruben Saraiva, shtetasi portugez tashmë i njohur. Kështu që deri më tash nuk ka asnjë provë konkrete përveç se fjalë të prokurorisë dhe dyshime të cilat janë të pa bazuara në të harmonizuara me ndonjë provë konkrete, përveç se fjalë të cilat janë marrë lart poshtë nga oficerët e policisë së komisariatit të Lezhës. Riviera Shqiptare ngjashme me atë të Ibizës në Spanjë. Këtë e thot media australiane Escape që rekomandon udhëtarët të zbulojnë bukuritë e vendit tonë. Shqipëria po shenjë rritje të konsiderueshme të vizitorve dhe po pozicionohet gjithnjë më shumë si një strep pushimi eksplorimi gjatë gjithë vitit për udhëtarët. Artikuj të ndryshëm në mediat më prestigjioze anë mban botës kanë shfaqur vendin tonë si një vend të pazbuluar dhe të lirë dhe tashmë jehona e tyre kanë bërritur edhe në Australi. Është e përditshme australiane Escape e cila thekson se Shqipëria me një vit të gjatë bregdetare, cila laget nga deti Adriatik dhe Jon, po kthehet në një destinacion të ri turistik në Europë. Jo vetëm që është më relaksuese se Ibiza, por është edhe më e lirë, thuhet ndër të tjera. Për videove të shumta të shpërndara në Instagram dhe TikTok, udhëtarët e huaj po promovojnë bukuritë e Shqipërisë. E tillë është edhe kjo video e një përdoruesi të rrjetit social TikTok që shkruan: TikToku kishte të drejtë për Shqipërinë. Wow. Në komentet pranë kësaj video, përdoruesit e tjerë të këtij rrjeti social shprehën dëshirën e tyre për ta vizituar, duke etiketuar miqtë e tyre. Kjo e përditshme australiane u kujton lexuesve të saj se porta kryesore për në Rivierën Shqiptare është nëpërmjet aeroportit ndërkombëtar të Tiranës, i cili është 2 orë me makinë nga Vlora, fillimi i kësaj shtrirje mahnitëse të vijës bregdetare. Rekomandon që të vizitohen plazhet e Imarës, Dërmiut dhe Ksamilit, por edhe liçenin e Komanit dhe lumin e Shalës. Në Kosovë po vjojnë përpjekje diplomatike për të ringjallur dialogun mes qeverisë, Prishtinës dhe Beogradit. Kështu ambasadori amerikan në Kosovë, Jeffrey Hovenier, është takuar me kryenegociatorin e Kosovës, Besnik Bislimi, njerëz vendës kryeministër, i cili mori pjesë ditën e djeshme edhe në negociatat që u bën pikërisht në Bruksel, në ndërmjetësimin e të dërguarit posaçëm Europian Miroslav Lajçak. Palët do të takohen sërish javën e ardhshme, ndërkaq
Në lidhje me çështjen e manastirit të Deçanit dhe tokave për efti, pas një vendimit marrë nga qeveria e Kosovës, ato janë regjistruar zyrtarisht. Kjo është konfirmuar nga Dioqeza e Rashkës dhe Prizrenit e Kishës Ortodokse Serbe në Kosovë. Gjatë mbledhjes e qeverisë, Kryeministri Kurti tha se vendimi për t'i dhënë 24 hektar tokë manastirit të Deçanit është i dëmshëm, por i domosdoshëm për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Europës. Disa ditë më parë, i dërguari i posaçëm amerikan për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar tha se Kosova ka dhe dy kushte të tjera për tu antarësuar në Këshillin e Europës, përfshir formimin e asociacionit dhe gjithashtu çështjen e shpronësimit të tokave në veri. Autoritetet komunale të Deçanit e kishin kundërshtuar vendimin. Bashkësia ndërkombëtare vazhdimisht i ka kërkuar Kosovës që të zbatojë vendimin e gjykatës kushtetuese në lidhje me tokën e manastirit të Deçanit. Në fakt, çështja e regjistrimit të 24 hektarëve nga Agjencia Kadastrale në Kosovë ka shkaktuar mosmarrveshje lokale, sidomos në Deçan, ku ka një frym kunder kësaj gjëje. Ndërsa nga ana tjetër është përdorur nga ana e Kryeministrit Kurti dhe partisë së tij lëvizje vetëvendosje si një çështje për kapital politik, pra për të grumbulluar sa më shumë nacionalist dhe për të ti bërë ata të besojnë se qeveria në drejtimin e Kurtit nuk do të lejojë asnjëherë regjistrimin e këtyre tokave në emër të manastirit të Deçanit. Por tashmë është një fakt i kryer, një gjë e tillë është konfirmuar edhe nga Dioqeza e Rashkës dhe Prizrenit e Kishës Ortodokse Serbe. Të gjitha këto zhvillime po ndodhin ndërkaq në një sfond disi të polarizuar, jo vetëm brenda Kosovës, por gjithashtu edhe mes Kosovës dhe përfaqësuesve ndërkombëtar. Për shembull, ditën e sotme ka pasur deklarata dhe kundër deklarata nga ambasadori amerikan në Serbi, Chris Hill, i cili tha se Serbia është më pranë NATO-s sesa Kosova, është kundër përgjigjur presidentja Vjosa Osmani për të reagime. Por kam në lidhje tani kolegen Blerta Dalloshi Berisha nga Prishtina që na jep më tepër rëndësi në lidhje me këto debate që po bëhen. Blert, të falenderoj për lidhjen së pari me këtë deklaratë të presidentes Osmani, duket disi e pak kënaqur, ajo është përpjekur të ruaj disi balancën pas përplasjeve që ka Kurti, por tashmë edhe ajo e ka dhënë përgjigje ndaj ambasadorit Hill. Presidenti Osmani është kundër përgjigjur është për ambasadorit Hill, duke thënë që Serbia është shumë larg antarësimit si pasaj në NATO, ma dje si pasaj ajo është me njëherë pas Rusisë, si pas vendeve për tu antarësuar në NATO. Për këtë qështje kemi marrë edhe një deklarat nga ambasadori Amerikan në Kosovë, Jeff Hovenier, i cili para pak qasë sa po përfundoj takimin me zëvëndës kryeministrin Besnik Bislimi, atë takoj një dit pas takimit të Bruxellit që kishte, dhe ambasadori Hill, ambasadori më falni Hovenier në një farmyre u mundua që ti ik pak a shumë përgjigjës, duke thënë që se cili vend, duke u mos përgjigjur drejt për drejt në deklaratën e Hillit, tha se se cili vend e ka rrugën e saj dhe perspektivën e saj në NATO, dhe se cila i ka detyrat e saj që duhet i kryet veç dhe nuk duhet të ndërlidhen me njëra tjetërën. Ambasadori Amerikan është takuar me Besnik Bislimin një dit pasi që Bislimi zhvilloi takim atje me krye negociatorin e Serbis me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian, ku të premtën më 22 mars, pala Kosovare dhe Serbe do t'i dërgojnë propozimet e tyre saj përket çështjes së dinarit dhe zbatimit të marrëveshjeve të Bruxellit. Ambasadori Amerikan tha se nuk i ka parë propozimet të cilat qeveria apo Bislimi konkretisht nuk ja ka prezantuar propozimet të cilat qeveria do t'i dërgoj në Bruxell të premtën. Ndërkaq, duket se diskutimet dhe dialogu po fokusohen vetëm tek çështja e dinarit. Kryeministri Kurti edhe dje në një intervistë ka thënë se nuk do të rriqet në mënyrë absolute nga ajo, por vetëm do të shihen mundësitë se si mund të zbatohet ky vendim pa dëmtuar serbët lokal. A është edhe ky qëndrimi amerikan, pra që zbatimi i ndalimit të dinarit të shtyhet në kohë?
Në fakt, bashkësia ndërkombëtare, konkretisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës, asnjëherë nuk kanë kërkuar që të shtyhet konkretisht vendimi, të shtyhet do të thotë të mos zbatohet vendimi. Ky vendim ka thënë se është i drejtë dhe konform kushtetutës dhe ligjeve të Kosovës, por kanë kërkuar një periudhë tranzicioni, do të thotë në mënyrë që qytetarët serb të jenë të përgatitur dhe të mos hasin në vështirësi derisa kjo të qartësohen të gjitha mënyrat se si do të rregullohen në të ardhmen për pagesat që do të bëhen nga Serbia. Në fillim nga Banka Qendrore e Kosovës u tha se periudha e tranzicionit mund të jetë deri në 3 muaj, me sa duket tashmë ka një përpjekje për ta zgjatur përtej këtij afati. E kam përmendur edhe dje dhe sot për përmendi, sa i përket afateve kohore, më shumë është forma dhe mënyra se si do të zbatohet, se sa çështja e afateve kohore. Do të mbetet të shihet sakt çfarë propozime do të dërgoj pala kosovare, çfarë ajo serbe dhe nëse do të mund të inkorporohen në një dokument i cili do të zbatohet, ato do të premtën pritje të dorëzohen të gjitha propozimet si nga pala kosovare dhe ajo serbe, ndërsa me gjasë të do të jetë takimi ku edhe pritet që të ketë ndoshta një harmonizim të qëndrimeve dhe të ketë ndonjë rezultat konkret. Ndërkaq, në lidhje me zbatimin e mtejshëm të marrëveshjes së Ohrit, vjen që të ketë një kërkesë nga ana e Prishtinës zyrtare për ta nënshkruar atë një refuzim nga Beogradi për ta bërë diçka të tillë. Duket se pa një nënshkrim, kjo marrëveshje do të jetë e vështirë për të zbatuar nga të dyja palët. Po, në fakt, çështja e nënshkrimit është përmendur edhe në takimin e kryenegociatorëve një ditë më parë, ku sipas bislimit do të thotë krye negociatori serb ka thënë se nuk nënshkruan dokumente, megjithatë tradicionalisht do të thotë edhe dokumentet të cilat i kanë nënshkruar Serbia të vitit 2013, 2011, 2015, kemi do të thotë shumicën e marrëveshjeve qoftë nënshkruara apo të panënshkruara Serbia nuk është ajo e cila i zbaton. Shumicën e tyre do të thotë Serbia nuk i zbaton dhe madje çështja e asociacionit është ndoshta një garanci për palën kosovare, sikurse në qeveritë e kaluara dhe në këtë qeveri që duhet do të thotë edhe ti bëj presion që ti zbatoj marrëveshjet që i përkasin palës serbe. E qartë, faleminderit për të gjitha ulësit e përcjella. Ishte drejt për drejt nga Prishtina, kolegja Blerta Dalloshi Berisha. Lufta e Rusisë në Ukrainë duket sa po zhvendoset tani brenda territorit të Rusisë. Ukraina ka kryer sulme intensive në rajonet kufitare, duke shkaktuar dëme të konsiderueshme. Gjithashtu, tre grupe ushtarake kanë hyrë në territorin e Rusisë dhe vijojnë që të përparojnë në brëndësi të rajonit të Belgorodit. Rreth 9000 fëmijë do të evakuojnë pikërisht nga ky rajon dhe rajone të tjera pas inkursionit Ukrainas dhe bombardimeve të vazhdueshme. Rusia dhe Ukraina kanë shkëmbyer sulmet e njëpasnjëshme në zonat kufitare. Ministria ruse e mbrojtjes bëri të ditur se 10 predha ukrainase dhe një raketë Toshka U u hodhën mbi rajonin e Belgorodit dhe dy raketë të tjera duke përfshirë një patriot mbi rajonin fqin Kursk. Bombardimet e rënda u raportuan edhe në komunitetin Kozinka, ndërsa rreth 9000 fëmijë do të evakuohen nga qyteti kufitar rus i Belgorodit, si dhe nga disa rrethe të tjera. 10 shtëpi, një shkollë si dhe një çerdhe pësuan dëmtime. Njoftimi erdhi një ditë pasi presidenti rus Vladimir Putin tha se Kremlini dëshiron të krijojë një zonë tampon për të mbrojtur rajonet kufitare nga sulmet me rrezet e gjatë veprimi dhe bastisjet ndërkufitare. Gjithashtu, sulmet intensive ruse në rajonin kufitar veri lindor të Ukrainës, Sumi, kanë nxitur një urdhër për evakuime masive. Guvernatori i rajonit ka bërë të ditur se dy dronë të lëshuar nga Ukraina u kapën pranë qytetit Ingles, ku Rusia ka një bazë ushtarake strategjike bombarduese. Nga sulmet u vra një person dhe 11 të tjerë u plagosën, ndërsa 16 persona janë vrarë dhe 98 janë plagosur këtë javë nga sulmet e njëpasnjëshme. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka dënuar sulmet e vazhdueshme terroriste dhe ka theksuar se mbrojtja ajrore mbetet shqetësimi kryesor i Ukrainës. Rusia ka lëshuar 130 raketa të llojeve të ndryshme, më shumë se 320 dron, si dhe pothuajse 900 bomba ndaj Ukrainës deri më tani këtë muaj.
Ndërkaq, sekretari amerikan i mbrojtjes Lloyd Austin paralajmëroi se mbijetesa e Ukrainës është në rrezik dhe u përpoq që të bindi aleatët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës të jenë më të përkushtuara ndaj Kievit, edhe pse Washingtoni në thelb i kanë mbaruar paratë për forcat ukrainase. Kryetari republikan i dhomës së përfaqësuesve Mike Johnson po refuzon të therrasë një votim për një projekt ligj që do të siguronte 60 miliard dollar për Ukrainën, dhe shtëpia e bardhë po përpiqet të gjejë mënyra të tjera për të dërguar ndihmë në Kiev. Një gjykatë apeli në Shtetet e Bashkuara e ndalon shtetësin e Texasit që të zbatoj një ligj të ashpër për migracionin që ndër të tjera përfshinte arrestimin dhe deportimin e migrantëve të palishëm. Një gjykatë federale e apelit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka ngrirë ligjin e diskutueshëm të Texasit për emigracionin, një nga ligjet më të ashpra të këtij lloji të miratuar nga një shtet amerikan. Vendimi erdhi vetëm disa orë pasi gjykata e lartë lejoi që masa të hynte në fuqi në pritjet e një apeli. Ligji do të lejonte zyrtarët e Texasit të ndalonin dhe të ndiqnin penalisht emigrantët e palishëm. Meksika ka refuzuar të pranojë çdo emigrant të deportuar nga Texasi sipas ligjit të ri, ndërsa administrata e presidentit amerikan Joe Biden e ka quajtur atë jo kushtetues. Tre gjyqtar liberal kundërshtuan vendimin e shumicës konservatori, i cili hodhi poshtë një apel urgjent nga shtëpia e bardh. Më pas me një urdhër, tre gjyqtarët në gjykatën e apelit të SBA-s për qarkun e 5 me bazë në New Orleans votuan për të ngrirë vendimin. Vendimi për ngrirjen e ligjit është i fundit në një varg vendimesh për emigracionin e palishëm. Nëse do të rikthehej në fuqi, do të shënonte një ndryshim të rëndësishëm në mënyrën se si të trajtohet zbatimi i emigracionit, pasi gjykatat kanë vendosur më parë se vetëm qeveria federale mund të zbatojë ligjet e vendit dhe jo shtetet e SBA-s. Kalimi i palishëm i kufirit amerikan është një krim federal, por trajtohet si çështje civile nga sistemi i gjykatave të emigracionit. Dënimet për hyrje të palishëm ose rihyrje në Texas variojnë deri në 20 vjet burg. Zyrtarët meksikanë kanë kritikuar më parë këtë ligj si anti-emigrant dhe paralajmëruan se nëse do të mbetej në fushi, do të krijonte urrejtje, diskriminim dhe profilizim racor. Republikanët kanë kritikuar mënyrën e trajtimit të kufirit SBA Meksik nga Biden, gjë që sondazhet tregojnë se është një shqetësim kryesor për votuesit përpara zgjedhjeve të 5 nëntorit. Një sondazh nga Gallup, i publikuar në muajin e shkurt, tregoi se gati 1/3 e amerikanëve besojnë se emigracioni është problemi më i vetëm madhor me të cilin përballet vendi përpara qeverisë, ekonomisë dhe inflacionit. Të paktën 10.000 bileta janë shitur deri më tani për ndeshjen Shqipëri-Kili në stadiumin e Ennio Tardini të Parmës me kapacitet mbi 22.000 vende. Kombëtaria shqiptare do të ketë një mbështetje të madhe të tifozëve. Në Parma ka zhvillime. Agjencia që po merret me organizimin e ndeshjes bën të ditur se deri tani janë shitur rreth 10.000 bileta. Stadiumi Ennio Tardini, ku do të zhvillohet sfida me Kilin, ka një kapacitet për 22.352 vendesh dhe mendohet që në 3 ditë të ardhshme të ketë shitje të konsiderueshme biletash. Kjo përkthehet në një mbështetje të madhe për kombëtaren kuqezi nga shqiptarët që banojnë në Itali. Ndërkaq, përfaqësuesja e futbollit ka zhvilluar paraditën e së martës një stërvitje pa praninë e kamerave. Trajneri Silvinho kërkon përqendrim maksimal të futbolistëve edhe për miqësorët e radhës, të cilat i cilëson shumë të rëndësishme. Tekniku i ka ndarë futbolistët në dy grupe duke zhvilluar program të ndryshëm servitor, por gjithsesi jo me ngarkesë të madhe fizike. Mbi të gjitha janë zhvilluar goditje standarde, si dhe ushtrime të pozicionimit në fushë në bazë të zhvillimeve të lojës. Forma e futbolistëve është e mirë, edhe pse thuajse të gjithë kanë patur ngarkesa në skuadrat e tyre, kjo nuk ka ndikuar tek mentaliteti. Miqësorët me Kilin dhe Suedin do të transmetohen në televizionin Klan. Për të shtatin vit radhazi, Finlanda renditet si vendi më i lumtur në botë. Në një raport Kombeve të Bashkuara, Shqipëria renditet e 87, ndërsa Kosova në vendin e 29. Nëse dëshironi të jetoni të lumtur, duhet të jetoni në Finland, pasi ky shtet është renditur për të shtatin vit radhazi si vendi më i lumtur në botë nga një raport i OKB-s. Raporti botëror i lumturisë merr parasysh indikator shumë të rëndësishëm social, ekonomik dhe kulturor, por një nga faktorët më të rëndësishëm ka të bëjë me nivelin e besimit të opinionit publik mbi institucionet e vendit, qeverisjes dhe solidaritetit social. Finlanda, e cila është në kryet e listës për të shtatën vit radhazi, ndihet nga Danimarka dhe Islanda. Sipas raportit, Norvegjia, Suedia, Gjermania, Franca, Mbretëria e Bashkuar dhe Spanja janë vende ku të moshuarit janë dukshëm më të lumtur se të rinjt, ndërsa e kundërta ndodh në Portugali dhe Greqi. Shqipëria renditet e 87 në këtë listë, duke shënuar një rënje në krahasim me një vit më parë, ku Shqipëria renditej në vendin e 83. E përfshirë në listë është edhe Kosova, e cila ka ruajtur vendin e 29. Lumturia në mesin e të rinjve të moshës nga 15 deri në 24 vjeç, gjithashtu ka rënë ndjeshëm në Amerikën e Veriut. Afganistani dhe Libani, shkatruar nga lufta, mbeten dy vendet më të palumtura në botë.
Dhe në fund të këtij edicioni, producenti i njohur amerikan Dr. Dre është nderuar me një yll në bulevardin e famës. Dr. Dre është nderuar me një yll në bulevardin e famës. Artist duke përfshirë Eminem, 50 Cent dhe Snoop Dogg ishin të pranishëm për të nderuar artistin. The idea of being memorialized on a Hollywood Walk of Fame. Ideja e nderimit në bulevardin e famës është një privileg i jashtëzakonshëm. Duke u rritur në Compton, nuk e imagjinoja kur që një ditë do të ndodhesha këtu në mes disa prej heronjve të mi të fëmijërisë. Miku dhe bashkëpunëtori në muzikë për një kohë të gjatë, Snoop Dogg vlerësoi mikun e tij. There would be no Snoop without Dre. Nuk ka Snoop Dogg pa Dr. Dre. Së bashku krijuam magjinë në studio. Bashkëpunimet tona kanë lënë gjumë në botën e muzikës. Hitet më të mëdhenj të Dr. Dre përfshin In Da Club të 50 Cent, Family Affair të Mary G. Blige dhe Crack a Bottle të Eminem. Dhe ishte gjithçka për këtë edicion, me Ruta Kofshi.